Dhe një prej punëve të këqija, një prej gjynaheve të mëdha që po përhapet me të madhe, edhe po ndikon shumë keq në gjendjen shpirtnore, emocionale dhe fizike të besimtarëve musliman është magjia. Andaj si e përkufizojmë apo si e kuptojmë magjinë? Lejthi, Allahu e mëshiroftë, ka thënë, Magjia është vepër që e afron njeriun tek shejtani me ndihmën e këtij të fundit. Pra, është një punë, një vepër që me ndihmën e shejtanit e afron robin ka shejtani. Ndërsa El Ezheriu, Allahu e mëshiroftë, ka thënë magjia është transformimi i diçkaje nga thelbi origjinal në diçka tjetër. Pra e transformon, e shndërron një diçka që është reale e shndërron e transformon në diçka tjetër që s'është reale. Në të kaluarën arabët magjinë e kanë quajtur magji sepse e transformon shëndetin në smundje. Magjia pra e transformon e zhvendos shëndetin në smundje. Njeriun e shëndosh e bën të smur. Dhe duhet me pas parasysh se magjia me këtë përkufizim apo të ngjashme me këtë është një akt i ndytë, është një akt i kobshëm dhe së bashku me fallin janë punë të shejtanit, të mallkuar. Andaj feja islame edhe magjinë edhe fallin i hedh poshtë, i refuzon, sepse e cenojnë seriozisht besimin e muslimanit. Po ashtu magjia është marrëveshje. Magjia është marrëveshje, është kontratë në mes atyne që bojnë magji, magjistarëve, edhe shejtanëve të mallkuar. Magjia përmban fjalë të caktuara, përmban përzierje të ndryshme, qoftë nga dheu i të vdekurve, qoftë nga uji i xhenazeve, qoftë nga eshtnat, qoftë edhe nga gjana të tjera, të cilat pështillen edhe fryhen në to. Dhe magjistarit i ofrohet ndihma e shejtanit mallkuar, mirëpo para se ta merr këtë shërbim prej shejtanit mallkuar magjistari, ai keqbërësi, duhet si kompenzim që t'i bindet shejtanit në çfarëdo gjëje që shejtani i kërkon prej tij. Çkado që i kërkon shejtani, ai duhet me qenë shërbëtor, rob i shejtanit mallkuar. Për shembull, i kërkon me bo shirk, me i bo shok Zotit, magjistari e pranon këtë. I kërkon me i mohue gjanat e, që bien në kundërshtim me fenë islame, apo me i mohue gjanat që i urdhnon feja islame, edhe i mohon. Apo me i punue gjanat të cilat i ndalon feja islame, edhe ai i punon. Magjia është fjalë e cila del nga goja e magjistarit dhe këtë e bën edhe në formë të shkruar, ka mundësi nëpër letra, ka mundësi nëpër drunj të vjetër, ka mundësi nëpër gurë, ka mundësi nëpër kese e kështu me radhë e kështu me radhë. Magjia, ky akt i kobshëm është realitet, ekziston. Ajo nganjëherë ndikon shumë në trupin e njeriut, e nganjëherë s'ka kurrfarë ndikimi, Nganjëherë ndikon në zemrën e njeriut, në mendjen e njeriut dhe në sjelljet, në veprimet e njeriut. Magjia ka shumë forma me të cilat e çrregullon edhe e largon njeriun prej realitetit që do t'i përmendim inshallah pak ma vonë. Andaj, duhet jemi të sigurt se Magjia dhe magjistarët nuk munden asnjë njeri keq me i bo, qoftë edhe njeri ma i keq ai, nuk munden askujt keq me i bo pa e leju Allahu. Pra, nuk është magjia dhe magjistari aq i fuqishëm që me bo ata çka dojnë. Ata ndoshta i sulmojnë 100 vet apo 500 vet apo 1000 vet e ndoshta njani preket prej të keqes së tyre. Domethonë nuk bëhet asgjë pa lejen e Allahut. E shtrohet pyetja pse Allahu po i lejon ata? Allahu i lejon ata për me na sprovu neve, edhe për me na vetëdijsu neve, sepse kanë ra magjistarët, e kanë ra magjitë e sot shumë njerëz janë këndell, shumë njerëz janë ma të vëmendshëm edhe janë ma koshient në raport me Zotin e tyre. Pastaj janë sprova me të cilat njeriu duhet me testue imanin, besimin e tij. Janë sprova me të cilat njeriu duhet me i forcu lidhjet me Zotin e tij. Sepse në popullin tonë po ndodh shpeshherë që një familje nashta për 50 vjet mos me lexu kurrë Kur'an, e kur po ndikohen prej magjisë, prej shejtanëve, prej xhinëve apo prej njerëzve të këqij, atëherë valla tashti po dojna me lexu Kur'an. Pra po ja shohin hajrin se po kthehet një familje në rrugën e Zotit. E tash ata që s'janë të mbrojtun prej Zotit, ata janë ma të ekspozum, janë ma të hapur në raport me magjinë edhe me magjistarët. Magjia është prej gjynaheve ma të mëdha të mundshme, për të cilat ka thonë pejgamberi alejhi salatu wassalam, ijtenibu seb'al mubikat, largohuni prej shtatë gjërave shkatërruese, el mubikat, Arabisht, me përkthy me arabisht i bjen el muhlikat, gjona që të shkatërrojnë menjëherë. Dhe e ka përmend të parën, ka thonë esh shirku billah, me i bo shok Allahut, të shkatërron ajo. E dyta es sihr, magjia. Ai që e bën magjinë, pra e bën një gjynah shkatërrues. Magjistarët janë gjynahqarët ma të mëdhenj. që ecin mbi rruzullin tokësor, njerëzit ma të këqij, njerëzit ma të prishur, njerëzit ma të dëmshëm të cilët në rrethana normale nuk munden me jetu në mesin e besimtarëve. Vendi i tyne është prapa grillave dhe me ta duhet me u marrë dikush tjetër, jo ne, po duhet me u marrë shteti. Magjitë janë të ndryshme dhe llojet e tyre janë të shumta, kalimthi për shkak të kohës në të cilën jemi dhe s'na jepet komoditeti me i detajizu, po vetëm shikojeni veten edhe familjarët e juaj. Mos ndonjëri prej jush apo familjarëve mos po i ndodh diçka e paparashikueme. Dhe jo me u frikësu absolutisht, po me marrë masa mbrojtëse, masa preventive, mos me na ardhë deri tek e keqja. Dhe magjitë pra janë të lloj-llojshme dhe ata magjistarët në bashkëpunim me koflargët e mallkuar, me shejtanët natën edhe ditën nuk ndalen së punuari për me i prish jetën e njerëzve. Lloji i parë i magjive është një lloj magjie që bëhet shkak sebeb me prish ato, qysh me thonë, bazën e familjes. Aty në temel prek. Edhe bëhet shkak për me nda burrin prej gruas edhe gruan prej burrit. Wa yufarriquna bayna al-mar'i wa zawji. Allah po thot edhe bëhet sebeb magjia e ndajnë kanë burrin nga gruaja edhe gruan e ndajnë nga burri. E kur të ndajnë, çka ndodh? Pastaj mërziten. Kur bëhen bashk, armiqësohen. Kur largohen, dashurohen. Inshallah s'ju ndodh, po ju, po ju ndodh shumë kujna. Magjia është një lloj tjetër që e shndërron njerin, e transformon njeriun prej njeriu të qetë, e bën njerin nervoz, e bën njerin të padurueshëm. Ky njeri ka qenë i qetë, i butë, i urtë, tash ka dalë prej vetes. Tash nuk është nën kontroll. E prej magjisë e hup, domethonë, atë butësinë, atë mirën që ja ka dhonë Allahu dhe e merr runa Zot një diçka tjetër. Pastaj një lloj i magjisë është një magji që quhet joshëse, tërheqëse atraktive. Ata magjistarë në bashkëpunim me shejtan ta hijeshojnë për shembull, ta hijeshojnë për shembull pijen alkoolike. I ki nja 10-20 pije tjera, pije që janë thjeshta, pije të mira, diqysh t'i iriton ato. Mirëpo ta lëshon dashni ka pijet alkoolike. Ta lëshon dashni ka pijet narkotike. Edhe po i shifni tashti shumë të ri kanë ra viktimë, ndoshta me dëshirën e tyre, ndoshta pa dëshirën e tyre dhe janë bo çka janë bo të varur nga pijet alkoolike apo pijet narkotike. Po jo veç te pijet, po edhe te haramet e tjera i ka.